Një detaj dytësor nga Dania Shibli. Mbase është libri më aktual, libri them se të gjithë duhet ta lexojmë, i shkrimtares palestineze Dania Shibli, një libër që i botuar në shumë gjuhë të huaja, thuajse në çdo vend të botës, një libër që ka fituar çmime. Është një libër i vogël, por që të duket sikur mbase brenda faqeve të këtij libri arrin të kuptosh dhe të futesh thellë skutave të historisë, gjë të cilën na e bën të mundur letërsia. Është gjithashtu edhe një libër që të bën të qash, është një libër që të bën të mendosh thellë me një shkrim të jashtëzakonshëm. Autorja ka përdorur në fakt ka brenda përveç letërsisë së jashtëzakonshme që ajo arrin të shkruaj, por edhe autoironinë dhe natyrisht edhe të thënit të gjërave shumë troç. Pak për historinë. Kjo histori fillon në vitin 1949, një vit pas asaj që palestinezët e kanë titulluar, e kanë quajtur Nakba, katastrofa, lufta, pra gjatë të cilët Palestina humbi një sër territoresh, gjithashtu pati një shfarosje totale të pjesëve të caktuara të territorit palestinez, dhe në fakt është historia e një grupi së ushtarësh izraelit, të cilët ishin në kërkim pra të mbeturve të fundit, dhe kishin dalë në shkret tir për të zbuluar të mbeturit të fundit të atyre territoreve, dhe në një moment të caktuar, është historia, në fakt është ky kapiteni, ushtari i cili është duke kërkuar dhe në gjen në fakt një moment në shkret të tir, në këtë shkret tir i cili jep pak edhe bezdi nga dhapa e jashtëzakonshme, duke sikur nuk është në territorin e vet, dhe befas zbulon një familje beduinësh, të cilët i vret të gjithë, dhe i vetmi mbijetuar është një vajzë 15 vjeçare. Ka në fakt mënyra se si përshkruhet është shumë interesante, sepse të duket sikur kjo gjë do sjell në fund të ditës do t'ia shpëtoj jetën vajzës, por nuk dua të tregoj shumë sepse historia pastaj zhvendoset në Ramallah, ku është vetë mbase shkrimtarja ose vetë është një grua palestineze e cila jeton në ditët tona, dhe në fakt detaji dytësor ka të bëjë më shumë me momentin kur kjo vajzë zbulon që kjo ngjarje ka ndodhur përmes një shkrimi gazetaresk i bërë nga një izraelit, zbulon që kjo ngjarje ka ndodhur pikërisht 25 vjet para se ajo të lindte, e cila duket sikur nuk ka rëndësi në fakt, por që e bën të kërkoj, pra të jap një zë, të përpiqet të zbuloj se çfarë ka ndodhur vërtet në atë moment që ka ndodhur ngjarjet e pjesës së parë të librit. Dhe janë dy momente të cilat përballen me njëra tjetrën dhe na sjellin pra në kohët e sotme, dhe pikërisht kjo palestineze, e cila në fakt nuk e ka të mundur të shkoj nga zona ku është nga Ramallahu në pjesën tjetër ku ka ndodhur ngjarjet që i bie në shkretëtirën e Nexhevit, por megjithatë ajo niset dhe duke shkelur dhe disa rregulla, niset në kërkim të kësaj historie. Tani është shumë e rëndësishme leximi i këtij libri, shumë i rëndësishëm sepse të gjitha këto që un po them nuk janë asnjë një mita e asaj çfarë ti përjeton duke lexuar këtë libër. Nuk është një libër i lehtë, është një libër, le të themi, është i lehtë për të lexuar sepse ajo thjesht rrëfen, por është shumë i vështirë për ta përballuar dhe për ta gëlltitur. Por unë mendoj që një letërsi, një libër i tillë duhet patjetër qoftë edhe në një farë mënyrë për të lehtësuar ndërgjegjen e cila nuk e di nëse mund të shqetësohet kaq kollaj, por le të themi për të kuptuar dhe për të pasur një ide të qartë të asaj se çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh. Dhe për të shpjeguar historinë është shumë e rëndësishme ti shikosh nga të dyja anët, dhe në fakt ky libër një detaj dytësor ta jep këtë mundësi. Unë po lexoj vetëm një çast të vogël nga ai momenti kur, siç po thoja, ky grup ushtarësh janë duke kërkuar të fundit të mbetur. Nga larg u shfaqën pema akacieje, disa shkurre me kallama. Me strungjeve të tyre të holla, rrithi një burim i vogël uji. Sapo mjeti ndaloi përballë, ai kërceu nga vëndi dhe vrapoi drejt pemëve duke ndjekur një shpatë rëre që shtynte butazi poshtë. Pjesa tjetër e grupit e ndoqi, por ai nuk u kthye për t'i parë. Vështrimin e bante të ngulur drejt grumbullit të pemëve, prej nga tani, përveç ulërimës së qenit, dëgjoheshin dhe ulërimat e deveve. Sapo këmbët i prekën fundin e shpatit, u nis drejt tyre dhe kaloi përmes degëve, të cilat u hapën menjëherë duke zbuluar një grup arabësh që shndronin pa lëvizur rreth burimit.
Sytë e tij u kryqëzuan me sytë e tyre të hapur, të shqyer ashtu si dhe sytë e dveve, të cilat sa pulërima e qenë gjëmoi më fort, u hodhën disa hapa më tutje për t'ia mbathur. Më pas, u dëgjua zhurma e rënde të shtënave. Ky është një moment. Momente të tilla ka shumë ky libër. Ajo që dua t'ju them është që nesër libri do të promovohet në Prishtinë bashkë me Heritage Space tek libraria tek Biblioteka Kombëtare e Kosovës, me praninë e Adania Shiblit. Është një libër për të mos u humbur për çdo lexues. Një detaj dytësor nga Adania Shibli.